pse me sha, moj Sofi? Naim qëre, se, se, a din, tash është sa, sa ma shumë me sha, apo sa ne, veç e mush normën. A dhe, po dhe ti po shan? Po normal, bile, po normal që sha, se du të me mush normën, bile tuta fort që të misen që nuk po thirr me sha, se ti qysh edhe po shfryhën edhe s'e di. Qysh? U, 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 Sofi, çka është ky bark? Bicikël, po t'ja peshe bark, çka është ky bark? A më ke befasu që tash e pash? Ja, më s'befason hiq, prom, hiq ma lartë, po, për minatit Blerandit, bile i kam binesh, një Blerand edhe një asi, stalja, që ka emrin tjetri? Stavilez. Një stavilez, dy kam. E, sheti, aj, po na kallzon, vili, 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 vili. Jo, e pse për inati? Pse për inati, Tina? Ja, ti beja, po bëj hajgare për çfarë inati, po hiq, pëse veç atin fure me të bona em se jo, vallahi mirë ka pos fart, po ju kallzoj mirë ka pos, s'kam, ja, veç hajgare. Po. A s'kia? Po çka është kjo? E pa hajgare, bicikël dhe çka është kjo? A, a na mashtrove, a? Po, dhe, ja, po, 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 bëj, po, bëj, po, Jo, bëj, po thash. A, po bëj hajgare, e gjuva, po, po bëj hajgare ngam. Thash mos e ke mush barkun. Jo, ja, unë em, mirë ka thonë djali pa kanë marrë për keq. Me 300 euro unë s'po më i mush internetin në shtëpi telefonin e pe mush barkun. Rrimër e poshtë familjen. Që Mirë, a ma shumë pi han foret e analistëve, a, a miellin e devollëve? O vallahi, unë pi haj dyja se na gjithë i hajmë dyja, ti kena hongër hënë dën. A ti gjithë e ke hongër, Po a? gjithë i kena hongër hënë dën. A po? U, po, sha zoti, po. Qysh ka orë mëre kje ko, sa ma shumë e sha, ma në trend. Qot Ismail Kadare, qot Rexhep qot, sa mytin të shkru e të fol fjalë të mëshme, del kallashi me një shpok. I qetë për toke. Kur popull ma interesant që na s'ka. Popull interesant, po, unë, ti e din që unë kam dëshirë ta lavdoj popullin tim se e meriton. Po, mirë. Popull i lavdishëm me të gjitha. Duhet kemi kujdes për fenomenet që ndodhin, moj Sofi. Për shembull, dora që jep, gjithmonë nuk kanë mbi dorën që merr. Është e vërtetë, edhe dora që merr kur nuk shihet sa e vjedh, a din e ka kështu. Po, po a? Është e vërtetë shumë. Qëre na jem çfarë po Bile e zon. Po e nxojnë ham, po çfarë nxon ti? Në xhep të huj. Xhep të huj. A di dora që merr e nxojnë në xhep të huj. Po, po të kallzoj na jem, këtu në Kosovë, krejt senet kanë me ndryshu, kanë me ndryshu. A po? Se 7 vjet, Kosova kon e vogël, që shta që ka që, ke rritet kur ti bën 20 vjet, aty sa mirë ka me bë këtë. Optimist, Ke kam i pos çika të kaçorel si aje Adelina për shembull. A po? Po, se ka me ndryshu. Mirë. Shumë. Veç një sen s'ka me ndryshu në Kosovë kur. Çka s'ka me ndryshu? A di kur të nalet rryma? Po? Gjithë e çelën perdën me këqyra, ajo ka nalë edhe kejshis. Unë menova, A? menova që e hapim dritaren me shiqu, uh, a mos po vjen, a po shihet diku. Je, je, çfarë torti. Tash a keni, a dëni mësafir? Vallaj ma shumë kesh për qipsa. Merr një iPhone atë hajde rri. Pasha zoti, po, edhe një kritikë e kam na. A urdhno, çfarë kritike? E kam një kritikë. Televizionet tona, do spota na im, do spota në 12 ditës, fëmija qut. Po? Fëmija qut, u qut, a vjen? A shef fëmija, ta ku më mësu, qysh më çka? Po. Sa do shtë në mod, kështu edhe kështu. A këto dyja, a? Po. Qysh, selfie për para dhe selfie po, për masa? Po, vallaj, po i pasha zotin, ma mirë ta bë kallashi selfie mrapa, se unë qështu. Po ta dhe drejt, pa të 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 Mirë. Uh, në i farë thonje, a na ke po, sjellë diçka interesante? Po, një thonje popullore e, e Gjermanisë, në kam Gjermanisë thet, ishallah s'na kthejnë se s'kem ku kthehemi. Jo, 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 Sofi, jo, jo. A? Jo, kemi, si s'kemi ku kthehemi, kthehemi te njerëzit tanë, në po. shtëpitë tona, në familjet tona, në atdheun tonë, në vendin tonë. Që shë pa dhe s'po hahet? A? Dhe s'po hahet. A s'po hahet, a? Jo. Mirë. Para se me shku, a ki ku kthehesh ti? Jo, unë kam ku kthehem. Në Kosovën atdheun tam me du edhe i funit me dal, unë që të kam me najt, tokë ma pjellore s'ka. Po najt a ditë me Gjerman, qa hjekum, thanë, a du të me vadit kep. Thash, kush kepen? Po na kepen qështu e gjujna mas njove del, në tokë tonë. Pasha zotin, po. Po qështu? Po. Mirë. Po, po, a, a, a ta ftojmë një artist para se me shku te Salihi, mos e ka harru Salihi një sen. O, pasha zotin që tri ditë të më thonë iri klapa, klapa, kur pe këqyri sot i kish para të lega dina. A? Ja, për një me atë dhe qaj bëva që u si qenë. Ua, bëdo, shtarë vja bra, pas petina qaj kërë me hi. Shtarë vja më shtanin, valla. E, qa? Ha? Po ta... Dhe, jo, në drejt. Mirë dita. Që prëf thoj pej, sallës mirë dita, hajde që të, të na mirë dita që më la thua që. E mirë dita! Është bre, ha? Unë, unë. Dam të Unë më të shullu, unë, unë gjëf treja lu. Unë. Unë se pe shkruaj orën. Ua, prof, ora, ora nuk shkruhet, ora këqyret, ose ose vizatohet në duar. Dresh. Mu ta hup vitin unë s'ka kush të ta gjonë ma. Ani farë A viti ki ri djallë? vjen, viti ri vjen. A jeni koncentrohesh, a keni mësu? Pë, A vazhdojmë pyetja ju? Po ka dalë edhe pak A jeni prof. përgatit? Pa mëra që sha, sa pushime e Ti kena pas. hala që ashtu, e? Me ramje të lirë, e, greja, greja, pëlqit. Po ma misione se si këta. Unë e mërë. A profesor, për herë që ja kanë rrit, e zhova ja shini Ku të hojë. shepër dresh pyete po. Që të, E, rrëgën, e, mërë, haj fashës të. me gdime. Me të kalzu drejtën në grevë, jem kondi që tash për për vikend do mësu, në thash këtë Se shtëpia. pallish edhe ju interesant. Unë një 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 shaktamin, sa të punu kurrë dhe kurrë nuk qot grev, jo, pore, pore, veç kishe që me rase, me rase, me. Qëtësi, bre, qëtësi, hajde. ku po shkojmë? Kush për ne të regon për juve qëtësi, bre, desh? Aha, aha. Kur u shpall pavarësia e Republikës së Kosovës? aha. Qi, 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 ka dale, merrni veten me të mirë. Kur u shpall pavarësia e Republikës së Kosovës? Që kjo, kjo. Hajde, urdhë, urdhë. Me 17 Hë? shkurt, në 2008-ën, e kanë shpall Kosovën. Ma vlefshme. Qi, qi, Ta profesor, nervoz më mbojnë. Profesor, pavarësia e Kosovës. O ti, o- shpall Jo, jo. O letrim, o letrim, o letrim, qëtësi. Urdhë më dresh, urdhë më... Ai jashtë. O, Mirë. Masi e diti kjo gjënjusha. Kosova e shpalli pavarësinë me 17 shkurt 2008. A mund ta tregoni në pika të shkurta se c- kush e njofti i pari i Republikën e Kosovës? Më të Mustafa. E, konkretisht. Si të mes e pora, e pora ka një Zahidja. Ata, ku më shkështë. A jeni më normal, a jeni të ditë bashkë, a jeni të thonë, jeni të ditë. Ti për njerva tua qysh më në Hej, motrat më fal, Mustafa? më fal shoqe, pse s'pi rrumbre të gishta? O, profesor, nëse këta s'u kanë Pse me sha, moj Sofi? Na jem qëre, e, se, se, abdin, tash është sa, sa ma shumë me sha, për dirisa ne, veç e mush normën. A dhe, po dhe ti po shan. Po normal, bile, po normal që sha, se du të me mush normën, bile tu ta fërqit e misen që nuk po thirr me sha, se ti qysh edhe po qfryhna edhe s'e di. Qysh? Op, U, u, Ha? u, u, Sofi. Çka është ky bark? Bicikël, po t'ja peshe bark, s'ka ky bark. A më ke befasu që tash e pash. Ja mos befason hiç, prom hiç ma lart po, për minatit Blerandit, bile i kam binesh, një Blerand edhe një asi i- s- stalja, që ka emra tjetri? Stavilez. Një stavilez, dy kam. E. Sheti. Aj, po na kallzon neve, vele, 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 vele. vele. Jo, e pse për inati? A? Pse për inati Tina? Ja ti beja po bëj hajgare për çfarë inati, po hiç pse veç atin fure me të bona em se jo vallahi mirë ka pas fat, po ju kallzoj mirë ka pas kam, ja veç hajgare. Po, A s'kia? Po çka është kjo? e pa hajgare bicikël të çfarë? A, a na mashtrove, a? Po, dhe, ja, po, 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 bëj, po, bëj, po, Jo, bëj- po thash- A, po bëj hajgare, e gjuva, po, po bëj hajgare ngam. Thash mos e ke mush barkun. Jo, ja, unë em, Una. mirë ka thonë djali pa kanë marrë për keq. Me 300 euro unë s'po më i mush internetin në shtëpi telefonin e pe mush barkun. Rrimër e poshtë familjen. Që, Mirë, a ma shumë pi han foret e analistëve a, a millin e devollëve? O vallahi, unë pi haj dyja se na gjithë i hajmë dyja, ti kena hongër hënë dën. A ti gjithë e ke hongër, Po a? gjithë i kena hongër hënë dën. A po? U, po sha zoti, po, qysh ka orë mëre kjo ko, sa ma shumë e sha, ma në trend. Qot Ismail Kadare, qot Recep Qot, sa mytin të shkrua, të fol fjalë të mëshme, del kallashi me një shpok, I qetë për toke.